Prej 2 javësh, policia rrugori ka hedhur prangat dhe dërguar në prokurori shoferët që janë kapur pa patent, apo që kanë konsumuar alkohol. Të gjithë drejtues të mjeteve që përdorin pije alkoolike, ata dhe kapën në drejtim të një mjeti, bëhet ndalimi dhe shoqërohet në komisariat të mëdhtë. Dhe ku aty përpilohen gjithë dokumentacioni për kalimin në prokurori, duke qenë se është një shkelje penale. Të gjithë drejtues të mjeteve që drejtojnë një mjet që nuk janë pajisur me lejen e drejtimit, edhe me këto drejtues mjeteve, e njëjta gjë parashikon ligji, ndjekje penale. Sipas oficerit të policisë rrugore, masat e marra kanë efekt në parandalimin dhe uljen e aksidenteve të rënda. Për muajin tetor, ka patur 26 aksidente të tilla, me një të vdekur, ndërsa për gjysmën e parë të muajit nëntor, janë regjistruar 12 aksidente me një të vdekur. Aplikimi i sanksioneve të rënda për rastet e konstatimit të shkeljeve rrugore është kthyer në prioritet për policinë rrugore, si pasojë situatës së rënduar nga aksidentet e shumta tragjike. Kemi marrë masa dhe në drejtim të shkeljeve të tjera, si që janë parkimet e gabura, që është një problem i madh në lidhje me drejtimin e mjeteve në rrugët e qytetit. Kemi marrë masa për drejtues mjete që nuk përdorin rripin e sigurimit, kemi marrë masa për drejtues mjete që përdorin celularin gjatë udhëtimit dhe vazhdojmë njëkohësisht për të gjitha shkeljet që ka të parashikuar në kodin rrugor. Për muajin tetor ishin vendosur 11.067 gjoba, ose 46 më shumë se në shtator, dhe në 15 ditët e nëntorit janë vendosur 6.293 gjoba.